Jemi këthyër, jemi me Teuta uta krasniqin dhe do të vazhdojmë në pjesën e dytë për të folur për uh, pjesën më private. Sigurisht të jetës sësaj, uh, si mama e dy vajzave uh, të do doje që edhe ato të duja të bëshin aktore, njëse si ty. Êshtë interesant, sepse shumë aktor, uh, kër i pysin, thë një, nuk isha pas dëshirë. Në fakt, jo, unë un jam shumë uh, nuk kam dëshirë me imponu as kujtë as gjë, ma dje as pak vajzave të mija. Dhe thëtë, Tara veç mirët me aktrim, Tara është shumë në, në botën artistike, sepse nështë aprej kur ka qenë vogël, uh, ka qenë pjesë edhe shumë emisioneve të ndryshme, ka qenë i margjë i shumë kompanive të ndryshme të Kosovës për uh, reklama, uh, ma di ka, ka interpretu edhe në teatr, po edhe në serial, ma di ka qenë pjesë e serialit a istar, uh, ku regjisori e ka ftu, uh -huh. <laughs> ma di regjisori më ka thonë edhe pak ti duesh me a ja liru vendin të arës, do të thëtë liraja që kjo është bërë, ma e mirë si ti. Uh -huh. uh, edhe, do të, të, të um, edhe me muzikë, uh, Uh, valzimin e do njerë shumë edhe shumë i mirë, dhe unë e kumë që të era pa asë imponim, ka aprirje, uh, mm -hmm. uh, dhe të të me të vërtet edhe e kumë duhet me përkra. Ma tje dhe një program, duke që, t t tuk tuk që ka, ka po, prezentuar ka një program mm -hmm. e, një ftes, mm -hmm. një të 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 kuizi uh, edukativ, mm -hmm. aty më ka mahnit, fakt. Mm -hmm. Aty kom qenë ona jo që kom qenë shumë e friksume, sepse ndoshta shtë e pas para syrë që unë si 17 veqare kom fillu në televizion. Edhe emisioni e mi par ka qenë drejt për drejt. Edhe mm -hmm. ndoshta shtë e të e rikëthy atë kujtesën emocionale se si e kom prijetu unë, kisha shumë frikë që të ara mm -hmm. me prezentu drejt për drejt. Edhe ajo e muri me shumë relax, u pregadit edhe Unë që jam mahnit, sepse prej shtëpi se ka bua të emision gjatë kohë sa so ka qenë pandemija, dhe unë kom qenë ajo regjisoria dhe asistentja dhe gjithë që ka <laughs> prapa. Edhe të arë që drejt për drejt e ka muaj emisionin duke i menagju, katër pajisje teknologjiket njëtën kohë, diri sa i kishtë edhe kufjet në vesh me, me regjisorin duke pisidu edhe unë që kom qenë Okej, okay, un muj me çemë shikuesve tash. Edhe aty me të vërtetë ju më ndi shumë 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 e lumtur, shumë krenare sepse Tara është tip më i qetë, është është uh, nuk shprehet, nuk japet shumë. Mirë, po në moment që është dritën e kuqe të kamerës, Nuk Êhë i di që ka ndodhë me to, po, është të pa fame. Dim që ajo është duke përgatitur një këngë me babaj e sajnë e Blero, ma di kërka shumë Blero këtu në studiër në fundit, ta presim teksin nga të po, Nuk dit e ditë anë i di. Zakonesh, ta rasare që i ka pas këngë të mm -hmm. e sajnë, di, ka dikur e 4-5 mm -hmm. këngë dhe rritash. Uh, zakonisht, unë i këm shkryjt tekstet, sepse unë këm shkryjt shumë tekstet edhe për këngëtarë tjerë. Mm -hmm. Në fakt, ka shumë këngë që janë me tekstet mi, apo që nuk du me, me, me uh -huh. e vendosë emri, nuk e di pëse. Shumë role këm uh, zbulu emrin për tekstet e mi. Mm -hmm. uh, kështu që gjithmonë unë ja këm shkryjtarës tekstet, kështu që natyrisht edhe kësa i here, uh, natyrisht që do tja, do t'ja bëj tekstet. Majtë ja këm fillu, ja këm përfundu uh, disa strofa mirë, po ka ndasht me bo disa thjesht nxito, thjesht nxito, kjo është kërkesa që u bën për mes studios ton, kështu po e që të vazhdojnë. Nga një herë shkruaj tekstin bashkë për 5 minuta. Nga një herë kur un kërkojmë diçka, ë po them edhe për ndonjë kohë tjetër e kam Në moment që pauzoj e kom okej, ta shduhet me më kalu edhe një kohë edhe me marë, sepse nuk është një profesioniste në shkruarje e teksteve. Me që nuk jam profesioniste, kom nevoj për frimzim momentaj. Kështë që po, tara është në botën e artit, kaja është komplet sportiv kishte po më duket. Ka ja është krejt diçka tjetër, Nga, ajo është story e veti. Si po. Ajo është uh, si babi vet, uh -huh. do të thotë, ta ka ja veç ka fillu me me kursin e notit edhe po më duket që e ka gjetë vetën me 4 vjet. Është mm -hmm. interesant, ajo është bash, është shumë ndryshe. Jan shumë të ndryshme me tarën, po thjesht Uh, Asë shumë e plëcojnë janë atjetërën dhe janë shumë, shumë, shumë të lidhë unë anë me të veti, sa që naturisht është shumë lëmëdurie mua dhe për mu kërë kërë i shashtu. Jemi nërkot duke parë <laughs> foto tuaja të katërt, po. bashkë uh, me Adonisin, ju s'keni bërë dasëm. E jo, s'kemi bërë. E s'keni martuar, por nuk keni bërë atë festën e festë, bukur, partit. E kemi bërë planë që është prej filimit, do thëtë më base prej momentit uh -huh. kërë më ka prezentua Adonisin. Kërë më ka propozu, më falë, uh -huh. uh, prej momentit që më ka propozu, gjithmonë e kemi folë, kemi folë, dhe uh, disin do marat pak si shpejt, ok, erdi shtazania si shpejt, erdi kaja, ajde po presim tash, uh, si në muhabete, si për e kemi milon që, ok, në pas 10 viteve, kur ti bojmë 10 vite uh, që jemi zbash, ku të ta bojmë një ndaj, uh, nuk besoj që kome qenë diqka shumë e moa, dhe po jam e sigur që kome qenë diqka e veçanë, sepse adunisti është shumë modest, uh, uh, nuk ka dëshirë me show up, që themi ne, mm -hmm. është shumë ma, ma i përbajtun, ma privat, pa. nuk dënë me rënë në sy. Gjithmonë e kom përkrahin maksimalit ti në gjithë projektimin, mirë mm -hmm. për gjithmonë më thotë, të lutë e mu më bajem lërgë, anë është oke, okay, në regullë ti në përshën tonë, në mm përshën -hmm. <laughs> të vërtet që aji ka bërë një sy tatoash, të atuash kërshën të tënë pak të përshën, që ka bërë sy tatu tu, dhe ta ka dedikuar të atuash. Aty e mori pon, sepse kjo ka qenë shumë interesant, në fakt, e këtu nazën që e kom, është pikrështë me këtu nazën mm. që më ka propozu, dhe për këtu nazën dhe për atësy, Uh, ka qenë historie interesant, se so? Adonis i ka shku deri në Meksik, në Meksiko City, uh, për me e punu këtë unazë për mu, Vrte? sepse përta i kom, kom thonë, po përta nuk hynë, si kur krejt një është gjithë normal, me bleni unoaz, dhe so. jo tha nuk kom mujt, diqka që dikush tjetër ka dizajnu për dikend, uh -huh. me e marë, tha është dashtë, ka shku në Meksik, ka prit një mujt, deri sa është dizajnu uh, dora e tarës, dora e Adonisit, ah. guri uh, që më përfaqën Uh, shenja infinitit dhe dedikimi mbërënda ka prit 3 muje, një nj triave më falë, edhe gjatë asë të një triave ka vendos me e bo dhe syrin tim të atu në shpin uh, dhe shenjat astrologjike të tares, timën edhe të ti, sepse atëherë nuk dhe ka qenë kaja endë dhe ta shikimin betë kaja zbërë që duhet me bo. Edhe aty thash, ok, kjo është ajë. Po <laughs> them po. Shumë e bukur po. historia. <gjë> dhe Edhe kjo e unazës arsht, pastaj që është vetë çfarë të diat. Matan Oqeanit, Matan Oqeanit për të marrë këtë unazë edhe dhe për të bërë këtë propozim e, të bukur. Histori e bukur. Megjithatë, para se të vazhdojmë për marrëdhënien tonë me Adonisin se nuk e njohim, ti thej është shumë i rezervuar dhe pak e kemi parë në ekran. Por pak për marrëdhënien me me këngëtarin Biro Muaremi, po. babain e Tarës, ish uh, bashkëshortin keni qenë një çift që edhe në atë kohë sigurisht keni trashur vëmendje, po më pëlqen shumë mënyra se si keni menaxhuar marrëdhënien brapa. Jo vetëm ti dhe Blero, po edhe Adonisi, edhe Afrona. Pra duket një marrëdhënie për shumë të qytetëruar, është edhe më vjen mirë sepse është një model shumë i mirë që shpalos edhe për njerëzve. Ë Këta këmë dashtë, mm në -hmm. faktë është shumë interesantë, sepse kretë fillim kur ka mm -hmm. Ka këto uh, njërje, A, shumit sa njësë më kanë thonë, madje më kanë gjyku mm -hmm. e që është e mundën, e pse, e ku ka më botë kështu. edhe mm -hmm. thjesht mu më më janë shumë budala që ato uh, gjykime, sepse në fundë fundit uh, duhet se cili prind me mendu për të mirën e fëmijës, sepse pavarësisht që më në ndarje mundë të mendodhë uh, edhe në atras është për të mirën e fëmijës, me që ta të fëmija nuk ka faj, nuk është, mm -hmm. uh, nuk duhet me qenë pjesë marsa, po me i vujtë pasojat uh, për shkak të në ndarjes. Uh, ne jemi të regu me të vërtet uh, prej filimit uh, shumë të pjekun mu i me thonë në këtë aspekt, sepse unë gjithmonë vazhdoj gjithmonë me e pas prioritet uh, shëndetin dhe mirëqenjen dhe e vajzave, para, para vetës dhe para gjithë shka. Unë e kom një të mirë që në moment që unë dihem rehat me vetën, edhe në moment që unë e vendosin një gja, të thot uh, edhe krejt bota mu që me më thonë nuk është mirë, nëse unë kom që është mirë, e vlerësaj, thjeshtë kom me vazhdu me timën. Kështë që në fillim, uh, ka pas shumë edhe para gjukime, edhe gjukime, edhe fjallë, edhe se si është e mundur, apo kanë me që unë duhna me, me duhet mësë me pëlqy mu Afrona. Jo, unë e kom shumë me nimë të mirë për Afrona, Afrona është vajtë shumë e mirë është me dë vërtet person që lirun e respektoj shumë, edhe kemi raporte shumë mira, sepse të ke fundit uh, nuk, nuk ka qenë afrona shkaktare, apo adonisi shkaktare, ah, të dytë kanë hi ah. në jetën tonë shumë vonë. pra ndaj uh, nuk ka pëse me pas aty mm -hmm. asë një ndjenjë negative ma dje. Uh, për neve është më rëndësi gjithmonë uh, lumëturia e tarës, edhe sot të tara, uh, dhe të të përveç që Natyrisht, Tara rajeton me mu, mirë po për gjithë dhe dit e shëhë babin e vetë dhe sa herë që të donë shkon në dhe rinë të aja po pushime apo gjanat ndryshme, sepse nuk kemi kësi jo me data apo me vikenda apo jo që shë ka shumë rase. Mm -hmm. Do të thëtë, kështu që jemi në regull, Adonisi është me dëvërtet një i rolë. Uh, ndoshta po bjerë nuk e di është palidhje që po, po flasë uh, në këtë njërë po duke cikur po e levdoj, po uh, na thomi e vërteta është halal me u thonë dhe me të vërtet nuk munde me i hynë hakë, sepse është me të vërtet shembul. Onë jam shumë e lumë që në një farënyre e lidhja ime me Adonisin, po edhe Adonisi vetë si si person, që disa vite ka fillu më bu inspirim edhe për shumë shumë njerës tjerë që e kalojnë ma dje këtë sfit, sepse mire kesh po vazhdojnë me ndodhë shumë ma shpesh në arit. Jam pjesë e jetës, dhe thjesht Adonisi prej fillimit Uh, Natyresht e ka ditë jetën time, e ka kuptu kush jam, pavarësisht që nuk më ka njoftë shumë ma herët, sepse ka jetu në Angli dhe nuk ka qenë rjedha asë kush është të uta krasni që ma dja apo tjertë të ftyra publike. Uh, kështu që uh, ne të dytë kemi hynë në një lidhje si, si njerës të pjekur. Uh, unë pas një sfide shumë të madhe, pas shumë problemeve, duke qena ata ku me prej medjave në gjdo lëvizje, uh, tu pas përgjithësi shumë të madhe, naturisht me e kursu edhe me e rujtë fëmin të eme, dhe gjithmonë mund këmë thonë, zotë shqyqërë që është shumë e vogëlë, dhe që uh, nuk uh, ka qasje në media sociale, apo edhe në portale, sepse me të vërtet, ajo kishë qenë, një loj traume, sepse nuk është mirë, fëmija nuk mundet me i përbalu, e eh, kujtë që ju ka tek krejt me thona, apo me jep me ndim, veç pëse uh, nuk i ka pëlqy di qka. Pra ndaj, unë një mundu maksimalisht me e kursy arën për i kësaj, edhe adonisi është ajë, uh, i cili uh, mu më ka ndihmu pikrisht atë imunitetin me e fitu, sepse uh, kur kemi fillu lidhjem fillimisht, unë uh, naturisht kom qenë nështë pak ma e rezervume, edhe gjithmonë e kom pas rezistencë nuk e di mundet me mendu kështu dikush ose mundet me më gjyku kështu edhe dikur më thonë, okej, e pse ti duesh me mendu kush që ka mendojnë, a që ka rëndësi në fund fundit, a nëse dikush thot thotë që nuk është të vërtet, ata të ndryshon të ju të kalu më njo, a të ndryshon të rukëtimin dheri këtu jo, ta diktonë të ardhë më njo, ka rëndësi, na, këtu, që jemi, që po pë dojmë me të vërtet me u bo të aman familje. Edhe me të vërtet ka qenë si një wake up call që thojmi, themi ne edhe diqysh, uh, kom thonë, mire ka, pëse unë të nga mu marë, sepse kërkur nuk mund është me e knajsh krejt botën edhe nuk duhet me qenë ajë qëlem. Në fund fundit për anësi është me qenë na mirë, rahat me vetën edhe jom bindë në diqka që me të vërtet kur jem mirë uh, edhe kër uh, një farë mënyre nuk uh, je shumë e vërtet me vetën edhe me krejtë që ka po të ndodhë, kime reflektu ashtu. Edhe është shumë interesante që të gjithet e njerës në basi që të kanë kritikun fillem, pas një kohë uh, fillojnë me të pas inspirim, e uh, fillojnë me të muar shembul. Edhe kjo ka qenë do shta a i ndryshimi, a i transformimi maj malë që më ka ndodhë për këto vite, edhe që me të vërtetë jëmë shumë mirë njose, uh, naturisht edhe për mënyrën që shumë mundu vetë me menagju, po natyrisht që pavarësisht sa je e fuqishme, sa mundesh me qene fort, apo sa karakteri fort, apo sa e pavarur, në momente të ndryshme tjetës, me të vërtet ki nevoj për njerës të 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 dashtun, a thjesht qoftë me ta thonë edhe një fjallë, do të bojë gjithë shka mirë, për ose e ki për krahjen tonë. Unë un kom pas shumë momente të tila në një, një periudë, dhe e mira është që familja në kom pas gjithë shumë më mështetës, në, në gjithë shka në gjithë do vendim që e kom marë, edhe krejt e kemi pas a, prioritet të arën, edhe atë dë një si naturisht kur ka hyn lidhje me mu e ka kuptu uh, uh, gjithë realitetin edhe prioritetit e mia edhe gjithë shka, edhe thjesht ma ka dëshmu që me të vërtet është uh, njëri u cilet mu i mi besu edhe me të u me cilin uh, du me po jetën time edhe të ardhme në matutje. Mirë, të uta ne kemi një surpriz për ty në këtë moment. Në po? Në këtë momenti, ndisha. Okej, hajte. Dhe du surprizat. Përshëndetje Rodina, përshëndetje Rodina. Përshëndetje të gjithë të lëshikuesve dhe përshëndetje mame. Falënderit gjithashtu për ftesën që të shprehem um, disa emocione ndjenja për mamin ton, për gruan time të utën. Um, besoj që sa ma shumë që kemi mundësi na edhe në, në përshpeja shprehim, por jo publikisht. Unë personalisht të utën kisha me spjegu si një dritë djelore, Uh, shumë inspiruese dhe paqësore. Um, prezenca dhe energjia të utës besoj reflektonë shumë shumë ma larkë se vetë bukuria fizike. është me të vërtit një non e përkushtume për, për familje. Um, prioritetet e saj kur nuk ndryshojnë familje është gjithë e para të tjerat në vijemë. Teuta si person, si karakter, ka shumë vlera personale, po ashtu edhe artistike. Teuta në andrat e mija, nëse kam pas në ajhere një, një kërkes se me qëfar nëne du të kryoj familje dhe të rrisim fëmi së bashku, besoj që i ka te kalu kretë kërkesat e mija, ose idealitetin tim personal, um, aspekt ma shumë shëndetsore kom fjallën, që sot të uta është vegane vetë dhe shumë krenare për këtë ndryshim ndaj vetë vetës si pike parë. i me thonë kushtimisht që ka fillu edhe ka pak mu bohe dhe aktiviste, se me bo me najtë me të gjatë rutina ki kujdes se të bën vegane. <laughs> po, edhe njerë dojna me ju falenderu ftesën që na keni bo, shpirt të dua shumë, shumë, shumë. Dije që gjdo ditë jam mirë njosë, për kitë vullnetin tënë që e ki për neve i e frymëzimi jonë shtylla jonë familjore të duam me shpirtë bye love you man love you kaloni mirë përshëndetje Rudina përshëndetje mami të duam shumë përshëndesim me këtë kongë ready? fotot. Ishte bukur, ishte wow, bukur. se keni binda, do no, Ja, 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 dole. <laughs> o, zotë, jenë të mundu me bindë që 5-6 vjetë, më <laughs> e, Wow. Edhe ne ishim shumë kurios të ashtiknim në fakt, po kjo oh, të diksion që kjo të do njësit mund ishte burë fare mirë aktore dhe aji. Ah, zonin e do njësit e kërkojnë vazhdimisht gjitha produksion po, pra, produksionet për, për shumë me lidzure, yeah. kjo Uh, edhe për kretë dhe i kumë thonë shumë shumë që nuk je aktorë se me të vërtet ma kështë marë punën edhe. Uh, ishte ishte me të vërtet shumë emocionu, se falim derit shumë. Uh, nuk i kumë pas asë herë me një emision kretë bashkë, më nga ndodhë me të arën. Ja, dhe da kujtim të bukur. E jash zakonisht e ljumë, dhe shumë. tash shveç po mungojnë mori madhë, se ashtu që ka bënë në aty, me uh -huh. sëndë dhe beste dhe me ato valzime, do të thëtë ës shkoj me flajt ose me Adonim mangë. Ato nisi ta që ke, okay, jo vetëm je vegan e vet, po ke tendencë oh. që ti bësh edhe të tjerë, ato ti bindesh. Pa ti kum konvertu nja 15 vete deri tash. Muj më <laughs> <laughs> Mui me thonë që se pojë përdojnë këtë shprejnë konvertim. Unë Uh, unë kom qenë personin që kom thonë, uh, para se më bo vegan, mm -hmm. okej, okay, vegetarian më duke normal, po vegan, pa. as normal <laughs> së më duke. Me të vërtet, edhe kom qenë personin që unë kom njës ditën me tri vezë në sy, edhe me dy gota të shumë shtë më dje. Uh, ashtu kom jetu për gjatë, uh, mirë po, është interesant, unë mendoj që është shumë krejt uh, në kokë, është që thojmë state of mind, gjendja, në cilën mërin edhe. A, do njësi shumë 2-3 vite para meja i veç që a, është bove që edhe naturishtu në përkraha, po unë e vendosa me timën, dhe i rica filova me, me paqë, që a i pëndjetë shumë a mirë, a, a i është sportist profesionist edhe me të vërtetë filova me i dëgju pak ma gjatë ato këshillat i ti, sepse zakonisht ka do që ka dhe që të pas shumë disa viteve dëgjojshë a prej shumë një orë, edhe kështu vendosa, ok, po kaloj edhe onë vegetariane, edhe deri në një moment kur e pojmë një dokumentar shumë vetë disus, edhe prej ati momenti, unë që kom thonë vegant nuk e di uh, që shjetojnë, Uh, vërtid, me të vërtet nuk kom mujtë me u këthy kur asë uh, produkteve tjera shtazore. Po do me tënë ti nuk konsumon asë mish? Asë mish, asë as djath, asë vez, asë shumë shtas. Peshka uh, do nisi nga njëherë konsumon, a është vegan peskatarian, mm -hmm. Uh, Ndërsa unë tash më ju mbu një vitë që nuk konsumoj as peshkë, sepse fillimisht ishtë kom qenë edhe unë vegan peskëterion, po qe, uh, ha, ha, peshkjo. Po vetëm salat i shire? Jo, krejt njështë me ndojnë që nga hajmë vetë salata. Jo, në fakt, unë uh, un jam shumë e dedikume në kuzhin. Edhe tashme që jemi, se vajzat, vajzat jam vegetariane. Uh, kaja nuk ka hangër kur mish, është fmi për ma shalat. Tara që 5 vite që e kalon mishin, në fakt, kura zgri pas ftofje mo nuk i karo. Kjo ës <laughs> <laughs> shumë kënaci, është tema ime me ma e do për momentin. Edhe um, uh, unë pregatis gjdo ditë në shpe, edhe kam këta pavarësisht angazhimeve, sepse na edhe me do me e hangëri ashtë nuk kemi shumë, pa. ku më shumë shumë, shumë mundë si. Uh, unë i bëjt gjitha gjildrat, uh, cilat uh, zakonisht i ka pregatit edhe ma mi e me dhe jemi të mësume ato ushqime, përveq që i shtoj shumë që ka përshamu i shumë, uh, i konsumojmë kinoat shumë, bulgurin, uh, konsumojmë këpurdha shumë, e, Tra, salatat pruta, nërshme, terima, drithra, salatat ndryshme, drithra, gjithmonë më nxese dhe krejt mirë, po dreka të nërë gjithmonë drejk, është gjellë, është gjellë, apo është tava, po... Në gjellën pa mishë nuk e qua në gjellë. E, e, <laughs> ja, <boni uve. laughs> e, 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 Dë të më folë Adonin se të mi tregu krejtë u lëmëtimet e ti mirë, po tash nuk është veqa jo. Tash është më mm -hmm. shumë në aspektin etik, më shumë në aspektin edhe më shurisë ndaj kafshve dhe thjesht nuk uh, Thjesht nuk mendoj që shia jonë duhet me qenë uh, ma e mbi vlerësume se jeta e një kofshet pa fajshme. Pra ndaj, uh, thjesht ku me ndoshta dikur edhe ka qenë mënyrë për mbjetes uh, ngrënja e kofshve, ngrënja e mishit. Mirë po sot nuk është. Ka atë shumë mundësi të ndryshme për mu shqy shëndechëm. Edhe thjesht nëse e largoj mishin prej pjatës tonë, na i bojmë trit mira. E rujmë shëndetin tonë, ton, nuk, uh, nuk vrajmë kofshet pa fajshme dhe thjesht mbrojmë edhe ambientin, sepse komplet sistemi ekosistemi është një herë tjetër me krahasim. Me krahasim te... ndalem këtu tash është temë e... të... që lënunë e humbi kontrollën. jo dhe është që do të dëgjojmë shumë interes, kështu që do duhet ta realizojmë diçka të tillë, më përmendoj që do të vish një herë tjetër për të folur vetëm për të qenurit veganë dhe, dhe për këtë zgjedhje po, që ti e bën jetën tënde se me shumë krahasim. Duke vështirë të jetosh me shumë rëndësi edhe po, kjo aspekt shëndetësor. Ju gati të gjithë familjarisht jetoni kështu dhe duhet të jeni shumë të lumtur. me këtë zgjedhje. Me vërtet po ona po mundohemi pikërisht veten me marrë si shembull mënyrë që do të që kanë dy mene me na, me na marë pa, dhe neve pa, pa. si shembul, prandaj edhe kemi fillu edhe një linë shumë interesante edhe me, me disa suplimente që janë komplet bimore, shumë të shëndechme që i ndihmoj njerit vegana apo vegetariana apo mish në grëndës nuk ka lidhje, janë, janë ekstremisht të shëndechme, ma dje shumicën për i tyre një përshindje e vogële njerëzve kanë dëgju që egzistojnë, një për është simos, hulumta për simos, -të. po i them gjithë, sepse është një për algave ma të shëndechme në botë që egzistojnë, edhe tash kemi fillu me iHealth Alkaline, pikrësht për promovimin edhe uh, shqitja e tyre jo vetë që në Kosovë apo në Shqipri, për është worldwide, sepse uh, ka fillu një revolucion shumë i mirë edhe në aspektin e zinqirit të dhe gjithë ditë e ma shumë po jam e lumë që njerës të povedisohen që me të mm -hmm. vërdet uh, nuk duhet shëndetin me marë si të mirë qenë, si të jo Popo, në krejt të kushte klimatike edhe cilat po jetojnë. Edhe ushqimi në drejtë ka lidhje me shëndetin të më në mënurë absolute një mesajsh për të gjithë të leshikueset të që po të ndjekin. Në fakt, të kjo është një program familjar, dhe shë gjithë familia për ekranit, mami, babi, fmiot, po, po për gratë dua një mesajsh. E shumë e, e bukur, sepse unë uh, uh, mundohën atë gjithmonë me qenë shumë përkrasë e, e gjithë dojë iniciative që uh, naturisht i përkrahë gratë. Uh, unë Ajo nuk përdu ndështë ta me tinglu që po japë mesaj Mirë po, uh, thjesht, po du, ndoshta pak me qene dhe evrarsht, uh, që një farë mënyre, uh, edhe për gjanat ju të mira që nga një i ledzojme dhe në përlojme dhe ndodhin shëqenin tonë, me ndoj që një dozë të përgjithsis duhet me marë nga vetë gratë. Sepse unë mendoj që uh, edukimi edhe i vajzave, po i edhe i djemve, sidomos, do fillon 20 vite para se ata fmit lindin. Pra ndaj, uh, nëse gratë uh, kanë me ditë me i eduku mirë ata djemë, si kurse edhe vajzat e tyre, uh, pas 20 vite ata kanë me qenë uh, disa të rritun mir, uh, të mirë, të sjellë shumë, edhe që kanë me ditë me trajtu uh, vetën mirë, po edhe për partnerin e tjene, apo grunë e tjene nesër. Uh, sepse duhet me e marë këtë uh, dozën e përgjithsis për me identifiku problemin ku është pëse pëndodhin gjitha këto gjana jo të kanë shmesat. Pra ndaj në moment që me ndoj që e marim këtë përgjithsi, kemi mu vedisu, Uh, që na jemi të ke fundit uh, shembuli, për fmi tonë, jemi modeli, uh, edhe për djempo edhe për vajza, sepse ka shumë rëndësim në njëra që shë fëmit. Sepse nëse një fmi rritë duke e pa gjithmona në viktim, uh, nuk e di nga ku më mësu në ndryshe. Uh, apo një djali cili e ka po nënë në pozita ndoshta, uh, në në pozita ja, ja, në viktimës. Janë pra në në, në ndryshimin. Pra nda janë gratë të para që e kemi në në ndryshimin. Mm -hmm. Pikrisht kjo. Uh, pa varësi që dikujt mu të inglu e vrasht, unë mendoj që me të vërtet uh, për me edit, me identifiku problemin në roj, edhe për me mujt me bo ndryshime, duhet me të vërtet me hullumtu aty bash, bash ku është palca, njërë që me, me si, kur, si kur një smundje, duhet me dit diagnozën për me dit qëfar terapie me marë. Pra ndaj nuk mi aftëm të terapia e gabushme. Mm -hmm. Kjo është ajo që po them që sot duhet me, me ditë dhe me pas shumë kujdes se si jemi na karshifmive tonë, A, ka qenë zonë sa vetojnë, njërë që me qenë, sepse që ka shohin, a, ato kanë me bojnë. Nuk ka rëndësi si flasim ne vetëm fëmis, po ka rëndësi si flasim na me të rritun në tjerë para fëmis. Pra ndaj ka shum, shumë rëndësi edhe mundësisht, mundohuni me qenë gratë, për krasë e për gratë tjera të sukseshme, sepse ajo që nuk më pëlqenë shumë në shëshni tonë, është që në moment që e shojë grua që është të sukseshme pavarësisht profesionit, nuk, janë as, a, nuk kanë asë ide në për shfarë sfida ka kalu për mëmri, ajo ndështë atë epitet mm. edhe shumë leti di me etik etiketu njës. Pra nuk duhet përshkak pa për mundësis që unë ndështë nuk kom mujtë me mëri di që tjetër, uh, gjithës si me etiketu di që ka mëri, sepse nuk, nuk kom qenë në, në këpuc të saj. Pra ndaj mundohu me qenë ma për krasë, me do vetën, pikë spari, para se me nau me do këtë do tjetër, edhe thjesht me përkra, sepse unë me ndoj pozitiviteti është me dëvërtet edhe mirë njohë janë Sa ma shumë Jemi mirë njosa, që ma shumë keme pas arsye për me qenë të Te udat, falenderoj shumë që ishe sot në program. Që falenderoj me këndshme, dhe u gënaqë vërtet me çfarë që shih. Ju falenderoj shumë sinqerisht, është kënaqësi. shumë jam shumë i lumtur që erdha, ma më fund, sepse uh, vazhdon me qenë uh, prezentusja ma e dorëstur për mu, shqiptare. Faleminderit shumë. Në vitin e kemi prenotuar intervistën tjetër, por vega do t'vastë, me shumë furish. Ne tani kur shkojmë për mesazhin që patëm ekskluzivitet ëh për për publikun për herë të parë. Dajmi këtu me Teuta Krasniçin, kemi publicitet akoma pas pak.